Pse çfarë po bëj? Do shkoj deri në finale me 0. Pse çfarë po bëj? Me 0. Menova, menova se po i bën dalje edhe një herë sonte. Pse çfarë po bëj valla? Thash po e bën ata që duhet, pas. Ja, unë s'bëj asnjë sene. Ah, mirë. S'bëj asnjë sene. Ajo kur Ti vazhdo. Vazhdo, vazhdo. Unë në fyt nuk kam më të të mill po të të them mos i bëj. Që ky mill po të rrënir. Unë fyt nuk kam më të të them mos i bësh se e kam fytin e vrarë edhe të sëmur. Ti vazhdo bëj. Këtu xhirohet 24 orë. Po, po vazhdo, vazhdo. Këtu gjitha janë të xhiruara 24 orë. Uh, se, domethënë, ti po rri shumë me Rizartën këtë kohë dhe Rizarta ka uh, hipotezën që këtu gjërat nuk xhirohen kur nuk dalin mirë. Kështu që, ndoshta dhe ti e mendon këtë, prandaj vazhdon gjithë këtë gjë. Pse jo, jo. Çoj Dubovla, se më vesh. Ma theve këto. Ma theve hitin. Ma theve hitin. Vllai ma, ma the hitin, këto që bëj muzikë. Vllai ma, që ma dhomën e rrëfimit. Virselio. Virselio, kjo është Virselio. Virselio. Ej, bom. Mos tani, pa shani alla. Mos u masko kot si zog, se je thjesht një glasë zogu e ngelur në makinë. Nga që personi që ka makinën nuk ka lek t'i bëjë lavazh. Je thjesht një glasë e vogël zogu e ngelur në xham të makinës. Kjo je. Viselio. Mos imito zogj. Viselio, ti e din që du me zemër. A e din? Seriozisht, veç që po po që që po Po zakonisht ti këdo me zemër e rref. Vallai po po kanë burr. E rref shumë. Jo, ja fus, ja fus borën në sy. Zakonisht, ti këdo me zemër e rref. Ose e dhunon me dur, ose psikologjikisht siç bëre me Eglin. Më du me zemër, më burr. Ose psikologjikisht siç bëre me Po të Eglin. dua më burr. Po të dua më burr, ça po bë kështu pse po kanë burr. Më i degenerum s'ka zënë. E, qashtu, tash vazhdo, mos ta nguc, mos e apet ta bëj një. Gjitha gjë, ja ftofi, ja ftofi. Kaq. Ti këdo realisht me zemër e rref, i futi traf O vlla, po ka në burr, po ka në burr. Gjëna o burr, pelun viktime për çdo sen o burr.